Të nderuar pjesëmarrës, së pari është kënaqësi që edhe unë jam e ftuar në një forum biznesi për të diskutuar në lidhje me procesin e integrimit dhe se si ndikon në zhvillimin e biznesit. Së dyti, falenderoj Hyseni Associates për organizimin edhe me pjesëmarrjen e të rinjve, sepse ne shpesh herë flasim njëri tjetrit, po është mirë kur ky grup zgjerohet me të rinjtë që në fakt duhet të jenë edhe fokusi i çdo politike. Meqense kryetari i bashkisë na kujtoi që sot që nga dita e bletëve dhe mua më kujtuan ca çmime të vjetra për bletën e artë që u harruan dhe shpresoj që dhe politikat të mos harrohen me kalimin e vitit për propagandën e radhës, po të vazhdojnë dhe të jenë të qëndrueshme duke pasur në fokus, po njëkohësisht duke pasur si qëllim primar zhvillimin e biznesit. Për mua ekonomia është në fakt politika më e mirë e jashtme. Nuk ka politikë më të mirë të jashme se sa të fokusohemi tek ekonomia, të fokusohemi ke reformat që me të vërtetë ndimojnë biznesin dhe tek reformat të cilat kanë domethënie për biznesin. Ne ndodhem në një moment shumë të rëndësishëm tashmë, kur ne duhet fokusohemi dhe të punojmë tek iniciativat e tregut përbashkët. Tregu i përbashkët rajonal, i cili është edhe synim i procesit të integrimit, nuk duhet jeti orientuar as tek parlamenti, as tek politika, po duhet jeti orientuar tek biznesi. Dhe duhet ketë në qëndër të ti biznesin, qytetarët, se si ta vendosin procesin e integrimit në shërbim të tyre. Është e vërtet që ne jemi duke hartuar një pjesë madhe legislacioni dhe duke e përafruar atë me bashkimin evropian. Po në të vërtet, diferenca bëhet tek zbatimi këti legislacioni. Ne kemi ligjet më të mirat konkurencës, edhe të prokurimeve publike, të përafruara pothuajse nga 70% dhe 90% me vendet e bashkimit evropian. Po a kemi neve sistemin më të mirë dhe më konkurent në rajon? Jo, nuk është e vërtet. Dhe unë mendoj që konkurenca që vjen nga zgjerimi i tregut, nga hapja e tregut, është elementi kryesor për ta ndryshuar ekonominë. Së dyti, aksesi në treg, që është një problem real që sot kanë bizneset, hapja e tregut, meritokracia dhe rritja e konkurencës duke u bazuar pikërisht në këtë faktor, besoj që do të japë një gjallëri tjetër tregut në Shqipëri. Sot, përveç reformave politike dhe përveç asaj që bën parlamenti, ne duhet përpiqemi patjetër që të kemi një linjëzim të tregtisë, të politikave ekonomike, të politikave të mjedisit, për të mbyllur të gjitha hapësirat që ne kemi në të ardhura dhe në potencial për me vendet e bashkimit evropian. Unë jam opozit dhe nuk e mohoj që sa herë që më vjen rasti, kur kam investitor të huaj, e haroj fare që jam pjesë opozitës, sepse fokusohem pikërisht tek potenciali që ka Shqipëria dhe ke qëndrueshmëria e politikave ekonomike për të ardhmen, sepse nuk ka rëndësi që në qofë se një investitor i huaj zgjedh rajonin, ne duhet pa tjetër që debatojmë e diskutojmë njëri tjetrim. Mua nuk më vjen fare mirë kur një kompani e huaj nuk zgjedh Shqiprin, po zgjedh Malin e Zi, zgjedh Serbin, zgjedh Maqedoninë e Veriut, dhe ne këtë kemi dështuar të bëjmë deri më sot, që procesin e integrimit, politikat ekonomike, politikat e zhvillimit të biznesit dhe të gjithë këtë legjislacion të bashkimit evropian ta vendosim në funksion të zhvillimit ekonomik. Po bisedoja me një nga zotrinjt përpara se të vija këtu, sa e bukur është Tirana, çfarë mendojmë ne për Tiranën sot, çfarë mendonin për Tiranën dje. Edhe mua më pëlqen Tirana, në fakt, ndoshta kam një lidhje pak më të vjetër me këtë qytet, po mua s'më pëlqen fare që të shoh Manhattanin këtu, se e shoh Manhattanin atje kur shkoj. Këtu Tirana ka një potencial të jashtëzakonshëm në turizëm që mund zhvillohet duke ruajtur të vjetrën, duke i dhënë potencial turizmit lokal, duke e nxitur turizmin lokal, po duke i dhënë njëkohësisht prioritet edhe biznesit ndershëm, duke i dhënë prioritet luftës ndaj korrupsionit, duke i dhënë prioritet potencialit të jashtëzakonshëm që ka qyteti dhe ka Shqipëria. Dhe këto janë element që shihen edhe në kuadrin e procesit të integrimit, po edhe në kuadrin e zhvillimit ekonomik. Sot ne duhet patjetër që të lëvizim nga një ekonomi shërbimi në një ekonomi e cila prodhon edhe shet. Sot kemi 20% të produktit të brendshëm brute në turizëm dhe duhet ta kapitalizojmë këtë dhe duhet patjetër që të zhvillojmë një zinxhir të plot të turizmit të lidhur me bujqësinë, po të lidhur edhe me ekonomitë lokale, sepse Shqipëria nuk është vetëm Tirana, dhe duhet patjetër që të zhvillojmë edhe sektor me hapat e kohës. Teknologjia e informacionit është një prej tyre që duhet të investojmë jo vetëm në pjesën e arsimit, po edhe në stimulimin dhe mbështetjen e këtyre bizneseve, dhe kjo shkon bashkë edhe me profesionet e lira, që fatkeqësisht janë një shtres që tashmë janë duke vuajtur edhe nga ngarkesat të tjera.
kur bëjmë politika dhe kur hartojmë politika, duhet i bëjmë ato si kur janë për veten tonë, për familjen tonë, për fëmijët tonë. Dhe ky është një parim që duhet ketë çdo politikan, qofti majt apo i djathtë. Dhe për këtë arsye dhe procesin e integrimit, kushdo nga ne që është në këtë proces, duhet pa tjetër që të vendosë një tullë, qofti majt, qofti djathtë për te i politikës, po duhet ta shofë atë si procesin e vetëm shtet formues, si procesin e vetëm ndryshues, dhe të mos ta përdor për retorikën e për politikën e ditës. Unë dua që t'juroj sukses e këtij forumi, dua t'juroj të gjithë investitorëve që kanë dëshirë që të vinë në Shqipëri, që të gjejnë një derë të hapur, që të mos gjejnë pengesa, që të kenë akses në treg, dhe dua që shpresoj që qeveria shqiptare procesin e integrimit ta përdor për të krijuar një për të çliruar një potencial të jashtëzakonshëm që sot fatkeqësisht nuk është çliruar i gjithë. Faleminderit dhe studentëve që nga klasa kanë ikur dhe na dëgjojnë ne sot për këto diskutime dhe shpresoj që diskutimet të çojmë njëkohësisht jo vetëm këtu në Tiranë, por në të gjithë territorin, në të gjithë nivelin lokal, në të gjithë ato grupe ku sot procesin e integrimit duhet ta bëjmë në frym dhe në gërm procesin që duhet drejtojë çdo politikë tonën. Faleminderit.